Osëm për marveshën e parimeve të vit, për marveshën e vitit 2013. Po, që ishte në fakt para përgatitur edhe më herët, nga sa ishte atëherë thashë kryeministër dhe vazhdua tutje. Do të thotë, kjo është marveshja bazë. Po flasëm për asociacion, asociacion është bashkim i komunave. Pse do është më negociu ajo në Bruxelles, dhe risa ligjet e Kosovës e regulojnë se si formohet një asociacion. Bashkun, komunat formohet asociacionin dhe kaqë. Te kemi të qartë. Asociacion mbi bazën e legislacionit, tu e respektu kushtetutën e Republikës Kosovës, legislacionit e Kosovës pa kompetenca ekzekutive. Kjo. Po, mendojnë se do të mbetet ashtu? Po, kërkojmë që të mbetet ashtu. Po, që se vjen në formë ndryshe, si do të reagoj PDK-ja? Si do tjetë reagimi i opozitës? Pasi, kjo është nështëta pjesa më nxehtë e dialogut. One nuk... A, kë ka paralajmëru edhe nëse nevoja me dalë edhe në protesta. Jo, one nuk dëshiroj me paragjyku situata, onë vazhdoj me besu që kështu do tjetë. Ka e një kunder asociacionë në qëfar dë forme tjetër përveç asaj që është... është me kushtetutën e Republikës Kosovës e me ligjet të Kosovës. Po pse është dashë të negociot një gjithë tjilë në Bruxelles, dhe sa kanë mund komunat serbet të formojnë vetë asociacionit? Po kanë prodhur rezultate, dialogun e thash, ka dhe vështërsi, ka dhe probleme, disa për e ty në zbatim e si për o shtërgu që kanë mund me qenë mandryshe, gjithmon ka mund si mandryshe, më i po i dash e rezultatet e morën piken e vend kalimin kufitor. Por, a mund të themi se de facto, në fakt, asociacionit dhe rediku eksistën. Pasi, si që thash, komunat serbe plot puni krymë pa e vetë Kosovë. Ma dje kemi edhe manastiret serbe, që pas trazirave të marsit e ndërruen nga këfori, shpesh her jam përmendur edhe si basa spionajti, manastiret mund të morën në gjithë në Kosovë, nuk do ganohen, nuk kontrolohen. Ajo është pasuri e Kosovës. Por, tani janë manastire serbe. Jo, nuk janë sërbe, ortodokse. Ortodokse, po. Se qëka me bo një shqiptar ortodoks i Shqipëris me ardhe me dash me këj rritet e veta fetarë, me thonë ti si ortodoks, mja më hukit drejt? Po, janë... Shteti Kosovës ja u kam mundësu atë dheri në një mas, një farloj ekstriteritorialiteti, në një mas të caktuar, s'po thëmë në tërsi, po askush si kontrolojnë që farë bëjmë brenda, produkte që shkojnë për manastire, nuk do ganohen, nuk i kontrolojnë për kush. Ka diskriminime pozitive. Ka diskriminime pozitive. Do thot edhe të trajtimi qështive të caktura, edhe të përfaqësimi i komunitetit sërbë në kuvendin e Republikës Kosovës, edhe komuniteteve tjera jo shumicë. Ka diskriminime pozitive. Por gradualisht ato përformojnë asociacionin edhe pa e formu farë. Pa e sështi vlefshëm. Pa ata përfunksionojnë që ashtu gotë. Jo, ata kanë funksionuje këtë pa ligje, edhe me ligje, edhe në anarki, edhe 100%, në thonë ka qenë... Ta shë përqindja pak më e ullë. Jo, shumë e ullë. Po. Shumë e ullë, po kovën për permisim. Okej, i këthejmi tani bilancit si e këni përqindja.